Babai i Albano Velos, njërit prej autorve të dyshuar të vrasjes së Edmond Papës, po hetohet nga prokuroria e Tiranës, e cila po kryen dhe verifikimet ndaj tij. Burime nga organi akuzës bëjnë me dije se efektivi komisariatit numër 4 në kryeqytet Dilaver Velo, i pezulluar nga radhët e bluve së fundmi deri në këtë fazë të hetimit, nuk ka dhënë asgjë të dobishme që do të ndihmonin në zbardhjen e ngjarjes dhe përfshirjen e të birit Albanos. Prokuroria po heton nëse Dilaver Velo ka pasur dieni për aktivitetin e të birit apo jo dhe nëse i ka lehtësuar kushtet për t'u larguar nga vendi pas vrasjes duke përdorur funksionin që kishte në radhët e policisë. Paralelisht ndaj tij kanë vijuar hetimet edhe nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore. Gjithashtu, akuza do të kryej hetim të thelluar edhe për burimin e të ardhurave të familjes Velo, ku 30-vjeçari Albano Velo, i dyshuar si organizatori i ekzekutimit të Papës, shihet në rrjetet sociale duke ekspozuar jetesën e shtrenjtë. I ri u ka mohuar deri më tani akuzat për ballë hetuesve, si dhe togave të zeza të Tiranës, të cilat i caktuan masën e sigurimit arrest me burg. Velo ka deklaruar se kishte ardhur në Shqipëri 2 ditë përpara atentatit, pasi ka qenë në Itali. Sipas sistemit Teams, Albano Velo ka dal nga vendi ynë më datë 10 dhjetor, ku ka shkuar në Firenze duke qëndruar vetëm 4 ditë. Alibia të riu të rëzohet nga kamerat e sigurisë sipas hetuesve, të cilat e kanë fiksuar pranë vendit të ngjarjes dhe përveç tyre janë zbërthyer dhe qeliza telefonike, të cilat zbulojnë se në kohën kur ka ndodhur ngjarja, ka qenë për një kohë të gjatë në zonën e Selidës në Tiranë. Për ngjarjen përveç arrestimit të Velos, është pallur në kërkim edhe Andrew Bode, për të cilin ka dyshime se është larguar ilegalisht nga territori shqiptar. Nuk përjashtohet pista që dy emrat e mësipërm, i pari si ndihmës dhe i dyti si ekzekutues i dyshuar, lidhje afërt e Aleksandër Sadika të ekzekutuar me Triton në Tiranë, të kenë kryer krimin në bashkëpunim për llogari të 1/3. Deri në këtë fazë të hetimit, ende nuk ka prova mbi këtë pistë, ndërsa vijon grumbullimi materialeve hetimore, dëshmive, zbardhjes të tabulateve telefonike e të tjerë për të zbardhur plotësisht këtë ngjarje.